Po sikur të të thosha që nuk je ai gabim që e bëre. Që gabove, e di. Që të vjen keq, e di. E di që e ke menduar edhe 100 herë. Por ti nuk je vetëm ai moment. Ti je çdo përpjekje për të bërë më mirë. Çdo natë që nuk flet, as gjumi nuk të zë. Mirë po, prit. Çdo herë që e fal veten, pak nga pak, i bjen që gabimi yt nuk të përkufizon, ai të mëson. Ti nuk je e kaluara jote. Ti je rruga drejt një versioni më të mirë të vetes tënde. A ke diçka që s'i ke falur ende vetes? Komento më poshtë dhe më trego.